Virozat e sinës dhe COVID-19 së fundmi janë tepër prezente, duke shtuar fluksin në spitale dhe qendra shëndetësore. Mjeku Bektash Mandri në një intervist për Syri Televizion ka treguar se simptomat janë lehtësisht ngatrueshme, duke përmendur edhe kategoritë më të rrezikuara. Mandri ka ndarë disa këshilla tepër të vlefshme për ata të cilët përballen me virozat apo COVID-19. Jemi në ditët më të ftohta të vitit, ashtu si që janë cilësuar. Si ndikojnë këto ditë ftohta të gjendja shëndetësore, qoftë fëmijëve, qoftë të rriturve, virozat e stinës e të tjerë? Atëherë, gjendja shëndetësore në periudhën e dimrit gjithmonë ka problematikat e veta. Ftoja e ajrit ose ulja e temperaturës jep infekcion rrugëve të sipërme respiratore dhe nëse nuk trajtohen ose avancojnë më tutje, kemi infekcion rrugëve të poshtme respiratore. Moshat më të prekura janë fëmijët 0-7 vjeç dhe moshat e treta 60+. Nuk përjashohen edhe të smurët kronik ose rastet me, që janë me imunitet të kompromentuar. Këto janë moshat ose grup pacientët më të predispozuar për të smur në këtë periudhë. Por për pos këtyre që thamë, në këtë periudhë ne kemi virozat e stinës, kemi SARS-CoV-2-shin, që i kemi të pranishëm me të tre variantet e tyre. Varianti i fundit Omikron, ose si mund të themë pa frikë, që është varianti i fëmijëve ose i moshës pediatrike, që ka kap që nga fëmijët e kopshteve deri në fëmijët e gjimnazeve. Janë vetëm studentët të universiteteve, ato që janë raste jashtëzakonisht rradha. Pasi vaksina bëri punën e vetë, studentët u vaksinuan, gati 90% e tyre di që janë vaksinuar dhe nuk kanë pasur raste infeksioni në këtë periudhë. Ndërsa nxënësit e gjimnazeve, të shkollave nëntëvjeçare, të kopshteve, kemi plot raste që janë me SARS-CoV-2 dhe problematika më e madhe është dhimbje të forta, grykësh, temperaturë të lartë, e cila nuk kontrollohet dot me antibiotik nga përdorimi i takipirinës ose paracetamolit dhe ibuprofenit. Prindrit ankohen që kanë një temperaturë që shkon 39-40 dhe megjithëse ne i përdorim antipiretikët, ajo shkon deri në 38 dhe nuk zbret më. Ky është momenti që ato duhet ta sjellin në klinik për të bërë ekzaminimet e mëtejshme dhe për të bënë dhënë mjekimit që duhet. Një këshill që duhet u jap nënave me që jemi në këtë moment është që kur fëmijët kanë temperaturë të kësaj të natyre, duhet të ndihmojnë edhe pak me një kompresë të ftohtë në ballë, në qafë dhe rreth kofshëve ku kemi arteriet më të mëdha të gjakut, që të ndihmojnë uljen e temperaturës. Nëse dhe me këtë nuk ja dalim, duhet i bëjmë një dush fëmijës apo bebit apo një fëmijë më të rritur me temperaturën 2 gradë nën temperaturën e trupit. Kur e ka 39-37 gradë temperaturë ujit. Me të njëjtin termometër që matet temperatura e trupit, matet edhe temperatura ujit. Dhe e ndihmojmë jashtëzakonisht, bëjmë një relaksim të personit të smur ose të pacientit dhe uljen e menjëhershme të temperaturës, pak të 1-2 gradë, është garantuar që uljet. Simptomat janë të ngjashme si tek të rriturit, si tek fëmijët, apo ndryshojnë? Dhe cilat janë disa simptomat të tjera? Atëherë, simptomat janë pothuajse e njëjtë. Gjenjet virale dhe SARS-CoV-2 kanë pothuajse të njëjtën klinik. SARS-CoV-2 nuk jep sekrecione në momentet e para, ndërsa infekcionet o gripi i zakonshëm ose infekcionet nga të ftohtë japin për një herë sekrecione të rrugëve nazale, sekrecione të ujshme që në ditën e 3-4 bëhen sekrecione me ngjyrë. Kjo është karakteristike tek gripi i zakonshëm ose tek ftohjet e zakonshme, ndërsa në SARS-CoV-2 nuk e kemi. Në infekcione ose në gjenjet virale, në virozat e stinës, edhe në ftohjet, në inflamacionet të rrugëve të sipërme respiratore, përdorimi i antipiretikëve është ka veprim të shpejtë dhe të menjëhershëm, ndërsa në SARS-CoV-2, në Omikron, që na jep infekcion të grykëve, kemi dhimbje të forta grykëve. Kjo është arsyeja që ankohen më tepër fëmijët në këtë periudhë, dhe e cila shoqërohet me një temperaturë që është e vështirë t'ju përgjigjet antipiretikëve ose përgjigjja është shumë e ngadalt dhe koha asnjëherë nuk është koha realisht që mban një antipiretik, por është gati gjysma e kohës. Kanë dhimje muskujsh, dhimje trupi, ka një kollë të thatë që vazhdon e shtohet në ditët në vazhdim, kolla mund bëhet me sekrecione që kërkon trajtim të mëtejshëm.
gjatë punës së përgjithshme ju ndodh që pacientët ngatrojnë simptomat, ja të jenë konfuz, domethënë paraqiten për grip apo paraqiten për të bërë testimin për COVID. Madje pothuajse gjithmonë, asnjëherë nuk e pranojnë dot që mund të jenë me COVID. Madje vin thotë kam mi dhomën grykët, unë dërgoj dhe më del pozitiv. Do të thonë kjo ishte ditën e sotme, vizita e parë që kishe, erdhi dhe më kërkoi se ti do ta vizitoja për grykët dhe pas grykët e dërgova që të bëj një rapid test dhe më doli pozitiv. Kërkoj që t'ja bëj dhe motër, s'ka nevoj t'ja bëj që të dyja janë pozitiv. Edhe juve, tash më dhe jeni duhet karantinoheni të pak për 10 ditë. Mbizotërojnë virozat apo mbizotërojnë Omikron? Qëpar mund të themi? Atëre, janë... nuk mund të them që në, sepse një pjesë e mire rasteve që ne i suspektojmë për SARS-CoV-2 ose për Omikron, na dalin negativ, më gjithse nga klinika jemi të bindur që ato janë pozitiv. Pra, sepse SARS ose Omikron i kapet vetëm në ditën e 5 deri në 7, është dita që rapid testi e kap. Nëse ne nuk jemi në këtë standard, nuk na del pozitiv rapid testi dhe kemi një falso negativ. Pra mund të themi që nuk është shumë eficient testimi për pjesën e... Tani, testim ka gjithë bota, këtë formë testimi dhe s'kemi që t'i bëjmë, nuk e përmirësojmë, në me thënë, tani për tani, këto janë kushtet që ka bota për këtë formë virusi. Por nuk mund të edhe viruset e sinës janë të pranishme një loj, po këshu edhe infekcionet e rrugve të sipër me respiratore dhe të poshme më tralla. Ndërko, virozat e stinës janë të një lojt, qëfar simptomash kanë, në sensin ju i përmëndët paka shumë cilat janë simptomat, por ka një diferencë të pak të në qarkullojnë disa loj virozash, apo është një me këto simptoma dhe... Atërë, përsa i përket klinike, që ju thashtë, më thënë, nëse virozat e zakonshme, temperatura dhe një antipiretikve përgjigjet ndaj... Në virozat e zakonshme, në Omikron nuk na përgjigjet, domethënë kemi një përgjigje shumë të ngadalt dhe kemi dhimbje të forta të grykve. Infeksionet e rrugëve të poshtme respiratore janë të rralla. Praktikisht nuk kemi patur raste që t'i dërgojmë për trajtim në qendër spitalore universitare. Ndërkohë, pak më parë përmendët që ka fluks në qendrat shëndetësore. Ka fluks, po, që ka. Në çfarë nivele është ky fluks? Tek 20-25 vizita në ditë. Është situata është e kontrolluar dhe nuk mund të bëjmë që kemi një situatë që nuk e kontrollojmë dot. Fëmijët e shkollave janë të predispozuar ndoshta për të qenë të prekur. Atë grup mosha është 0-7 vjeç që janë grup mosha që sistemi imunitar nuk është i pjekur. Pema bronkiale pishet në moshën 7 vjeçare, hepari në moshën 5-5 deri 7 vjeçare. Do me thënë, në moshën 7 vjeçare bëhet maturimi i plot i sistemit imunitar të organizmit dhe pas saj moshe fëmijët rrallë fillojnë dhe gjithmonë rrallojnë ardhjen në klinikë. Do me thënë, 0-7 vjeçare ose 1 deri 7 është janë mosha që e frekuentojnë më shpejt qendra qendësore ose paraqiten më shpesh për vizitë. Moshat e tjera janë më të rralla. Në këtë periudhë kemi patur jo vetëm fëmijë të kopshteve, të çerdheve, nxënësit të shkollave nëndvjeçare, kemi patur edhe gjimnazeve. Pasi fëmijët e gjimnazeve janë raste jashtëzakonisht rrallë, ndërsa në këtë vit kanë qenë shumë të shpeshta vizitat e kësaj grup moshe. Të ndalemi tek fëmijët kryesisht, po në mushkëri kanë pasur komplikacione, ju kanë ndodhur që virusi ose viroza të kenë shkaktuar komplikacione në mushkëri? Kanë patur komplikacione, kanë qenë raste të lehta që ne i kemi trajtuar vetë dhe s'ka pas nevojë për shtrim spital. Çfarë trajtime përdorni kryesisht? Tani, çdo formë ose trajtimi është specifik për çdo rast. Dhe nuk mund të them se po të them një formë trajtimi, njerëzit mund ta marrin shablon dhe mund të përdorin atë formë për çdo problem që mund të ketë fëmijët. Trajtimi është i veçantë për çdo rast sipas klinikës dhe gravitetit të sëmundjes që pacienti ka. Çfarë këshillash keni për prindrit, por edhe pse jo për pacientët e rritur, me qënë se jemi, si që thamë, të kjo vivendosja e simptomave dhe... Jemi në një situatë virosa, jemi në një situatë pandemie dhe këshilla ime është higjena. Higjena dhe majtja e maskës në ambjendet mbyllura. Ska dhe, ndërsa për grupë moshat më të rritura, tjenë pak më të ftohtë në thojza që përqafohen pak më rranë njëri tjetrit, sepse transmetimi virusit është shumë i madhë.
në fakt unë doja të ndalesha pak dhe tek shkollat. Ditët e fundit kemi vënë re se në shkolla le të themi ka plasur pandemia, është ka raste, shtim të rasteve qoftë tek mësuesit, qoftë tek nxënësit. Shiko, pandemia kemi ndodhur në të tilla situata. E pandemia ne kemi prezant që nga 2019-2020. Kjo dalë re dhe variant virusi ndryshon vazhdimisht dhe kjo valë omikroni që po qarkullon. Thjesht është më virulent se sa tjerët, por ka i të mirë. Është klinikën e ka më të lehtë se gjithë edhe varianti se varianti alfa dhe delta. Ky është ndryshimi nga dy format e para. Kemi më shumë të smur, po kemi më pak të shtruar në spital. Kemi një klinikë më të lehtë. Do ta kalojmë gjithë. Nuk shpëtojmë asnjë pa e kaluar, do ta kalojmë. Shpresojmë që pasojat jenë shumë sa më të lehta për secilin. Fakti që ka një shtim të rasteve tregon ndoshta për respektimin e masave apo është fakti që është një virus shumë gjitës dhe për sa i përket respektimit masave, personalisht jam vetëm për një masë në ambientet mbyllura dhe për asnjë lloj mase tjetër, sepse virusi qarkullon në ajër dhe shkalla e infeksionit, nëse Delta ishte 60 herë më infektues se sa Alfa, Omikroni është 60 herë më infektues se sa Delta. Tani llogarit bëjeni vet. Nëse dikush të shtin në këtë ambient, ne gjithë marrim virusin ose marrja e virusit është e pashmangshme, thjesht është çështje imuniteti. Këshilla për mbesë është prindit. Raste që prindit nuk i kontrollojnë dot temperaturën tek fëmijët duhet paraqiten në institucione shëndetësore. Këshilli tjetër është higjiena dhe mbajtja e masës në ambientet mbyllura. Mundohuni që të shmangni ambientet publike sa të jetë mundshme. Ta kalojmë këtë periudhë deri nga marsi dhe shpresojmë që drita që ka filluar të dalë të jetë gjithmonë më e madhe. Besojmë se do të ketë një fund të pandemisë, le të themi ose të shpresojmë, mendojmë që po. Faleminderit. Faleminderit.